Më tha, shiko se ke dhe këtë mundësi për të bërë, dhe këtë edhe sot tani, para se të vinja këtu më zemë, më kap një mësuse dhe më thot, nesër sot shkollo në filan zyrë, se më duke se me anglishtën që keti, thot në këtë nivelin që keti, më duke se ke të drejtë, thot të fillosh diçka për asistent, ose asistent, si i themi oftalmi, atër për doktor sysh, ose për doktor dhembësh, më thënë asistent për këto profesione. Unë aq duaj që ose filloj asistent, pasaj avash do vazhdoj dhe do bëhem profesioniste. Mos të them që të marrë doktoraturë më para. Të vetëm do të hapin dritaren. Mos me hapni avaze. O, sa e bukur. Shtu. Qa kënesi e tje shkollimi? Qfar kënesi e tje? Përveç faktit që ta zë punëm, do t'ja për shumë u fëmijë, e tja, ti vetë, ndjenja që ke ti? Shiko, kur je aty dhe gjonë mësimin? E para dhe kryesoria, unë ndjehem shumë krenare, sepse, e shiko, është një gjë shumë e bukur t'i e studente, kur je 18, 20 vjetë, e bën diçka për të vazhduar, po kënaqësin që ndjen, kur e bën shkollën kështu, pak me vonesë, besoj se nuk e keni ndjer ju që keni vazhduar në universitetin bazë gjimnazë. Shiko, edhe unë kam bërë shkolla, dhe madje kur po tregoje, për momentin që të qoj vajza, mua më qoj buri si me motra, më shoqëroj një kurs, një kolegj në Londër, edhe ai kur pa këtë ndjesin time që tani ngela këtu vetëm, dhe i ju këtu i tha motrës ime, se si mu duk kur e lash rudinën aty, mu duk si kur lash një fëmi, a që po më shikon dhe. Të gjithë kërë vërabuar të ndryshojnë vetën, dhe kemë bërë shumë mirë. Kurse unë, ditën e parë që kam vajtu në shkollë, kam shkrujtu në telefon tim vajzë, se tila më shpunin shkollë dhe iku, më doli shumë rastësish, më doli shumë natyrë, shumë për pasaj më vone kuptova, i kam shkrujtu. Dua mamin. Sigurisha një familjë që vinja në shkollë. Dua mamin. Ja, gjete mundësin edhe të kuptoje si është ndjerë fëmija jotë kur ka vajtë klasë pare. Këshu gjete mundësin të rikëtheshe në kohë dhe të futëshe në njëtë të tyre. Se është e vështirë të kuptosh. Ne ju themi atyre mëso, po pëse së mëso? Po duhet mësosh më shumë. Ja pra si është kur këthesh. Unë i kuptoj dhe i kuptoj vërtet, i kuptoj shumë mirë, sepse... Nëse, vajzat time kam patur shumë sfida në punën e shkollimit.